Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në kanalin tim në kuzhinë me zonjën Valbuna. Sot për ju kam zgjedhur një recetë shumë të mirë dhe me kuptim, pra kam zgjedhur të gatuaj bukën e pashkëve dhe detyruar të gjithë besimtarëve gëzuar këtë festë të rëndësishme. Por jo vetëm, sepse buka e pashkëve ose siç quhet ndryshe qyrek mund ta përgatisin të gjithë njerëzit anë bote, sepse është një bukë me plot shije. Për përgatitjen e kësaj recete, duhen 500 g miell, 15 g maja buke, 150 ml ujë, 2 kokra vezë, 150 g gjalp, një vanilje për aromë, njëkohësisht do të përdorim edhe lëvore portokalli, pak lëvore portokalli, 150 g mjalt, banjame të prera në feta për të bërë zbukurimin e bukës dhe 2 erza që japin kuptim dhe shije kësaj recete janë 1.5 g mastik, kjo që është me kokra, dhe 10 g mahleb. Për mastikun do të kemi kujdes sepse nuk do të përdorim më tepër, pra janë 1.5 g. Unë e parë do të bëjmë aktivizimin e majas së bukës, pra në ujë hedhim ujin, 150 ml të ujit. Uji do të jenë pak i vakët, që të aktivizohet mirë maja e bukës. Tani do të bëjmë hedhjen e sasisë së miellit dhe do ta lëmë të aktivizohet majoja, pra nuk do ta përzijmë. Hedhim sasinë e miellit dhe lëmë që të aktivizohet majaja e bukës. Vazhdojmë te procesi tjetër. Do t'i bashkojmë të gjitha erzat sepse mastiku është i fortë dhe duhet patjetër që ta bëjmë ose në mikser ose në blender. Ne do ta bëjmë në blender. Ju mund ta bëni edhe në mikser nëse s'keni blender. Pra hedhim të dy erzat, hedhim një lugë sheqer jo të mbushur plot, pra një lugë gjelle dhe hedhim pak kripsa për t'i dhënë shije, sa kap me 2 gishtat. Tani do t'i bluajmë. Që këtu fillon aroma e bukës së pashkës. Tani e përzim pak miellin dhe vazhdojmë i hedhim të gjithë përbërësit një dhe nga një. I hedhim erzat, tani hedhim mjaltën, hedhim edhe gjalpin, hedhim edhe 2 vezët, hedhim edhe vezën tjetër, rrafim 2 vezët, hedhim edhe florin e vaniljes, edhe kjo futet tek aroma. Tani do të hedhim edhe lëvorët e portokallit. Sikur po bëjmë byrek ose sikur bëjmë bukë. Është e njëjta procedurë, vetëm thjesht janë përbërëse ndryshe. Tani do ta bëjmë përzierjen me dorë, në mënyrë që ta bëjmë brumin sa më të mirë. Do ta përzini pra derisa mos të ngjitet më as në dur as në tavolinën e gatimit. Në qoftë se ju duket brumi i holl, mund ta shtoni edhe pak miell tek tavolina e gatimit dhe ta përzini derisa masa të bëhet kështu elastike siç është mu ka bërë mua. Dhe në momentin që nuk ngjet më tek dora as tek tavolina e gatimit, mendoj se brumi është bërë fiks pra. E kemi lyer pak me vaj dhe do ta vendosim brumin e bukës së pashkës që të vinë, në qoftë se është ambienti i ngrohtë, vjen më shpejt, nëse është i ftohtë, mund të vënojmë më tepër, por do ta shikojmë masën kur të rritet 2 fishi pra.
E mbuloj me qesën që përdorim në kuzhinë. Dhe lam për 1 orë, 1 orë e gjysmë deri në 2 orë nëse nuk ju vjen pra. Nuk është koha është duke e shikuar masën që të rritet vëllimi të bëhet 2 fishe i masës së fillimit. Edhe brumi i butkës së pashtës ka ardhur tekst, pra ka ardhur për 1 orë e gjysmë sepse ambienti i shtëpisë time është i ngrohtë. Po të ishte ambienti më ftohtë, do të vënonte edhe më tepër. Ja, pra brumi është shumë i mirë. Dhe është rëndësishme që pasi ta heqim nga ena, për 3-4 herë ta ngjeshim. Do me thënë, e bëjmë kështu, pa losim dysh, edhe ngjeshim. Në mënyrë që fryrja të ulet poshtë, pra mos të ngelin brumi frym. Tash 3-4 herë, pasi e gjeshim kështu, e bëjmë 2 fish dhe ngjeshim përsëri. Pra këtë punë e bëjmë për 3-4 herë. Do ta ndajmë brumin në 4 pjesë të barabarta, sepse do ta bëjmë gërshetën me 4 fije. Pra brumi do të jetë në mënyrë të barabartë. Vazhdojmë dhe i bëjmë fijen e gërshetjes, se kështu thamë, do ta bëjmë brumin të gjatë në formën e gërshetit. Ta bëjmë brumin kështu siç e kam bërë unë në 4 fije, sepse do ta bëjmë gërshetin me 4 fije. Në qoftë se ti brumin do ta bësh model me 3 fije, do ta ndash brumin në 3 fije. Ne do ta bëjmë me 4 fije dhe prandaj kemi ndarë kështu. Tavolina jonë e gatimit nuk është që ti vendosim brumin përse gjati, prandaj do ta presim brumin në mes, në mënyrë që të dalin 2 buka pashke ku ti vendosim tek tava jonë që do të pikim. I ndajmë në dysh dhe vazhdojmë. I marrim 4 fije të para një herë. I vendosim në mënyrë drejt, kështu, se që po i vendosim unë. Bashkojmë në 4 pjesët e brumit, kështu. Dhe vazhdojmë nga puna. 1, 2, 3, 4, pra i kemi bashkuar kështu. Tani vazhdojmë nga puna. 4 do shkojnë tek 2, gjitë me 2. 1, që është kjo, do shkojnë tek 3. Dhe 2, kjo pra do ngelin fjaset, gjithmonë të të numërojmë këto fjet këto, do të shkojnë tek 3. 4 do shkojnë tek 2, se gjithmonë fjet do të numërohen këto poshtë, nuk do të numërohen nga sipër. Do të numërohet pjesa këto. Dhe 1 do shkojnë tek 3. 2 do shkojnë tek 3 prap, do të rrotullohet kështu. 4 prap të 2. 1 tek 3. 2 tek 3. 4 të 2. Pra gjithnjë bëhen që t'ja japim të dalin gërshete me formë të bukur. Tani këto pjesë të fundit i bashkojmë kështu të gjitha dhe do t'i futim nga poshtë. Edhe këto do t'i punojmë bukur dhe do t'a vendosim, pra shikoni modelin. Do t'a rregullojmë pak me dorë nëse në një vend na duket jo i rregullt. Dhe kemi bërë gati. Kemi vendosur letrën poshtë dhe tani me kujdes do ta marrim dhe do ta vendosim tek tava.
Kështu veprojmë edhe pjesën e brumit tjetër. Dhe vendosim tek tava. Në mënyrë që ta bëjmë gati për pjekje. Hyjmë me të bardhën e vezës pra, në mënyrë që të ngjiten fetat e bajameve që i kemi bërë gati për zbukurimin e bukës së pashkës. Ja hidhim edhe forat. Sasia e forave janë sipas dëshirës, mund të hedhni shumë, mund të hedhni më pak, s'prish punë. Do ta lëm për 20 minuta të pushojë në këtë gjendje dhe pas 20 minutash do ta fusim në furrë për ta pjekur. Tani është gati për furrë në temperaturën 180 gradë për 30 minuta, por edhe do ta shikojmë kur ta marrin ngjyrën e kuqe karakteristike të bukës. Ja pra edhe buke pashkëve ose qyre i kundryshej është gati për të servir. Të dashur miq, kjo është receta që përgatita për ju sot. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer dhe mos e leni pa gatuar këtë recetë me plot shije për këtë ditë të shënuar. Ju përshëndes shumë, mos harroni të më bëni subscribe dhe të më ndjekni edhe në rrjetet sociale në Instagram dhe në Facebook. Ju falenderoj shumë. Shihemi së shpejti në videon e radhës dhe gëzuar.